Një 25 vjeçar është gjetur këtë të shtuni pa jetë në makinën e tij në aksin rrugor Vlorë Babic. Trupi u zbulua rreth orës 7:35 minuta në një makinë tip Fiat Punto. Pas hetimeve të policisë u bëi mundur identifikimi dhe ai është Julian Bullari nga Tirana. Të dhënat paraprake flasin për një ekzekutim mafioz me armë zjarri nga autor ende të panjohur. Dyshohet se 25 vjeçari është qelluar 3 herë, një herë në kokë e 2 herë në trup, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Kanë qenë banorët e zonës ata të cilët kanë zbuluar trupin e pajetë dhe më pas kanë njoftuar policinë. Vendi ku është gjetur trupi i viktimës është një rrugë e thellë dhe nuk ka shtëpi banimi në fshatin Babic, çka ngret dyshimet se i riu mund të jetë nxjerrë në prit. Deri më tani nuk ka të dhëna lidhur me motivin e vrasjes së tij, pasi policia po heton të kaluarën e 25 vjeçarit. Paraprakisht dyshohet për prishje të pazareve të drogës, por agjentët po mbledhin ende prova. Nga të dhënat e deri tanishme rezulton se makina ku u gjet trupi i pajet është me targa të Tiranës dhe është në pronësi të një vajze nga kryeqyteti.